Muaj i maj 1999. Lufta në Kosovë kishte arritur për masët e tragedisë për të cilën po fliste bota, andaj i kishte nisur bombardimet ndaj caçeve serbo-jugoslave. Kurse njeriu që po udhëheqte krejt aparatin vrasës të Serbisë kundër shqiptarëve Slobodan Milošević, priste mysafir në zyrën e tij si presidenti i Jugosllavisë, sikur të mos ndodhte asgjë. Vetë se me datën 27 atij muaji, atij do t'i dridhej fuqia. Për shkak të masakrave në Kosovë, prokurorja amerikane Louise Arbour ngriti akt akuzë në tribunalin ndërkombëtar me selinë në Hagë të Holandës. Kam ngritur akt akuzë kundër Slobodan Miloševićit dhe katër të tjerëve. I akuzoj ata për krime kundër njerëzimit, specifikisht vrasje, deportime, persekutime dhe thyerje të ligjeve të luftës. Milošević, që do bëhe shefi i parë i shtetit në botë, që akuzohet deri sa është në pushtet, do të binte në duart e drejtësisë ndërkombëtare në 2001. Serbia ishte tërhequr nga Kosova për deri sa kryeministri Zoran Gjinjic udhëhoqi me operacionin arrestimit të Miloševićit më 1 prill për ta bërë dorëzimin e tij në Hagë më 28 qershor të atij viti. Për rrugës për në Holandë, Miloševićin e dërgojnë në bazën ushtrisë amerikane në Tuzla të Bosnjë-Hercegovinës. Një video nga ato momente u publikua këto ditë 19 vjet pas arrestimit. Aty shihet se si personeli ushtarak e hetuese njoftojnë kreun serb për rregullat e tyre, përderisa Milošević nuk gjen qetësi. Dikur ulet për pak muhabet dhe kërkon kafe dhe cigare. Amerikanës qarojnë se mund t'i ofrojmë vetëm duhanin. Pas kësaj i ofrojnë edhe mundësin për higjienën personale bashkë me marrën e barnave që ja kishte përshkruar mjeku. Madje i kërkohet edhe leximi për mbajtjes së tyre. Pas kësaj Milošević dërgohet në Scheveningen dhe nis ai që do njihej si procesi gjyqësor i shekullit. Akt akuzës i shtohen edhe krimet që regjimi i tij bëri në Bosnjë e Kroaci. Nga Kosova dëshmuan më shumë se 100 persona. Sabit Kadriu nga Vushtria, që si aktivist mblodhi dëshmi të krimeve të luftës, ishte njëri prej tyre. Mustova edhe me disa persona, 3-4 të tjerë, në mesin e tyre ka qenë edhe një vajzë prej Dugagjinit, po e përmeni edhe numër, një vajzë shumë e re. Po të mos i ofronim ne një lloj shoqërimi, do thosha të matur apo jo, ajo ishte në gjendje që bënte vetvrasje. Profesori i gjuhës shqipe e kujton si të rënd ballafaqimin në gjykatore me arkitektin e luftrave në ish Jugosllavi dhe strategun e krijimit të Serbisë së Madhe. Në sytë ti e shia se cilën nën që vajton të i shia motrat, i shia grat, i shia vlezrit, prandaj ajo për mua ishte një stimul për të balafaquar. Slobodan Milošević nuk e përjetoj kur verdiktin e tribunalit të Hagës që po e gjykonte. Derisa procesi po e ofroi fundit, ta i vdes në një nga qelit e qendrës e paraburgimit u pëmbahej. U varos në qytetin Požarevc, por patrurin e ti që ju marë për analizat në institutin e forenzikës në Hagë.